formi edhe këtë javë në këtë program dedikuar muzikës popullore, ku për minuta të tëra do të kemi këngë dhe valle shqiptare. Me vina, sot puntata do t'jetë bombarduar me shumë këngë premier dhe jam përgatitur nga fillimi deri në fund nga kompozitori i njohur Edi Balili. Një support i pandar i na bashkoi kënga popullore, artisti i parë që vjen për sot. Në fakt vjen nga një familje e njohur artistësh shumë të dashur shqiptar, babai Reshit Boka dhe motra Olta Boka. Ai është gjithmonë i qesur, nga ata që nuk pushon se qesur kur fton çun që ta kesh për shtëpi. Dhe numëron shumë koncerte brenda dhe jashtë vendit, shumë albume. Ftojmë Stevie Boka. Hey, Stevie. Mirë se erdhe në studion ton. Mirë se na erdhe. Kënaqësi të kemi mes nesh. Kënaqësi është ime, faleminderit shumë. Ti e di që nuk shpëton këtu pa një pyetje për ta ngrohur pak edhe situatën. Kur të zgjumi më qet, kur flëm me mendjen tek kënga popullore apo tek këngët komerciale? Tani të dyja pa gjumlin. Kur këndojmë komerc, performojmë një orë dhe ikim në shtëpi. Kurse kur këndojmë popullore, dasma dihet që mbaren vonë dhe i bie që na lëm pa gjumë. E kthejmë pra pa gjumë. Kënga që ti do të këndosh sot titullohet Beqarnia. Ti moj vajz me teka tekat kanë lënë beqar apo? Dikur ishim me teka, sot plotësojmë tekat. Kështu që nuk qen ka beqar me pak fjalë. Me tekst Armand Trebiskës, do ndjekim premierën absolute në Ediell, Beqarnia nga Stevie Boka. Faleminderit. Thank you.
moj una se dore, shok una e more. Eike, ike, ike, peqar një tike. A moj una se dore, shok una e more. E radhës do të vinë në skenë një artiste që rënjët i ka në fjerë dhe në vlorë. Me një duart rokite që vazhdonë, mirë presim në skenë Joey Grammy! Mirë se erdhe Joey! Mirë se gjeta! Muzikën e ke trashëguar nga gjyshja, apo jo? Si që ndronë historia e përfshirës të në muzikë, ndoje që e vogël me gjyshe nga pak? Kam pas kënduar kur kam qënë në shkollë, kur zhvilloheshin festat për festat e fund vitit gjithmonë, dhe më pas fillova të këndoj dhe në për kësime të ndryshme të një. Qëfar të ka dhënë Vlora dhe qëfar të ka dhënë Fjeri sa i takon në rritës të ndë artistike? Nga Fjeri ka marrë këngën qytetare që të cilin e këndojme shumë dashori, ndërsa nga Vlora ka marrë karakterin Vlonjat, që më ka shurë shumë një. Kemi një këngë ekskluzive, atë që do të cilësh ti tani në skenën e Na Bashkëkë nga Popullore. Për herë të parë vjen për kënaqësinë e gjithëve ne dhe kemi ekskluzivitetin pikërisht këtu në studion tonë. Si quhet kënga? Xhixhile. Skena e gjitha për ty. Faleminderit. E xhixhile, moj xhixhile, xhixhile, moj malite. Faleminderit, Joy, faleminderit shumë. Do shihemi pak më vonë. Ditë e diel, po afrohen orari i drekës, hidhni syt në tavan sa këtë andej dhe thoni, ore mos bësh shtëpia për të lyer. Un kam një këshill marketingu tani që do të sugjeroj Rali Color, borjat më të mira në treg për shtëpinë tuaj. Rali Color, të lyesh shtëpinë nuk është thjesht një zgjedhje estetike, por shumë më tepër. Shtëpia merr frymë bashkë me ju, prandaj duhet një zgjedhje e zgjuar dhe shëndetshme. Me Rali Color ju zgjidhni jo vetëm cilësinë, por edhe shëndetin e familjes suaj. Borja ekologjike dhe antibakteriale pa aroma të pakëndshme, të cilat sigurojnë shumë jetë cilësore dhe larg kimikateve, mykut dhe alergjive. Borjat e Rali Color janë miqësore dhe me ambientin dhe pasin ndikim tek fëmijët. Zgjedhje estetike dhe e shëndetshme për të gjithë familjen tuaj. Rali Color, bojra ekologjike.
Do të vazhdojmë me programin ton. Ajo është Mirë Ditore. Jeton që në vitin 1993 në New York në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në vitet 90 ajo ka bërë një tur me koncertet me ansamblin Migjeni dhe ansamblin Elaçit. Kryesisht, ajo ka ardhur dhe ka ikur duke bërë klipe dhe duke mos haruar Shqipërinë. Vjen sot ekskluzivisht, ka bërë 12 orë për të ardhur në televizion. Mimoza Gjikola. Eja Mimoza. Faleminderit, faleminderit. I bërë 12 orë për të ardhur në Shqipëri. 12 orë për mua janë 12 minuta. Kur e do fort këngën popullore, siç e do ti dhe je besnike, pa diskutim. Po në shtëpinë tënde në New York, ka elemente traditës shqiptare apo e ke bën moderne gjithën? Jo, pa diskutim. Çfarë ke bën? Shtëpia ime vjen aromë Shqipërie. Qylimi krujës. Kutia e dahonit në ndajës. Qa suti? Pa tjetër. Kam një gjez dhe bakri, edhe të e kam marrë në kruj. A e përdor për kafe, pa e lea që për zbukurim? E kam ornament artistik. A të ta mbash? Pa tjetër, edhe me shumë nëjësi. Ku kam më bukor? Absolutisht. Sot, Mimoza nuk do tjetë vetëm, por do të shqyrojnë edhe një grup dinjetoz. Grupi Burave të Mirë Ditës. I presim në skenë. Faleminderit. I vjen i gjithë grupi, bashkohet Mimozës, mirë se erdhët. Mimoza, si titullohet kënga që do këndosh sot? Unë jam bi Bajrak Selite, me tekst të Gjok Becit. Skena për ty. Faleminderit. Cheers, you.